Prokuroria publike ka reaguar në lidhje me pretendimet dhe raportin e paraqitur në konferencën e djeshme për media nga disa persona me syre dhe një i dyshuar në lidhje me falimentimin e bankës Eurostandard. Prokuroria thekson se sipas ligjit për procedurën penale, është i vetmi organ kompetent për dhënjen e urdhërit dhe kryerjen e procedurës hetimore. Një pjesë e pretendimeve nga ky hetim privat apo i pavarur, siç thon ata, janë hetuar në lëndë të cilat i ka trajtuar prokuroria publike dhe për të cilat në bazë të provave është marrë vendim meritor i prokurorit publik. Ndërsa sa i përket bankës Eurostandard, njoftojnë se ende po hetohet rasti. Në lidhje me falimentimin e bankës Eurostandard, Prokuroria Themelore Publike për ndjekjen e krimit të organizuar dhe korrupsionit është duke hetuar përgjegjësim për falimentimin, dhe pas kontrolleve që janë realizuar dhe të cilat kanë vënë në dukje se banka në raste të shumta nuk ka vepruar në bazë të masave të shqiptuara nga Banka Popullore dhe ka dorëzuar raporte të pasakta në Bankën Popullore. Prokurori publik kompetent ka dhënë urdhër për zbatimin e procedurës hetimore ndaj 4 personave përgjegjës të bankës. Të dyshuarit si persona me të drejta dhe përgjegjësi të veçanta në bankën Eurostandard kanë shkelur dispozitat e ligjit për bankat si dhe metodologjinë e mjaftueshmërisë së kapitalit. Si pasojë e funksionimit jo të duhur të të dyshuarve, autoritetet e bankës kanë dështuar plotësisht në kryerjen e funksioneve të tyre themelore dhe me vendimet e tyre nuk kanë zbatuar masat e vendosura nga guvernatori i Bankës Popullore, duke kontribuar në përqetësimin e mëtejshëm të profilit në rrezik të bankës. Personat njëkohësisht rritën rrezikun e përqendrimit dhe fshehen masivisht aftësinë reale të klientëve për shlyerjen e detyrimeve dhe klasifikimin jo real, gjë që rezultoi në raportimin e gabuar të gjendjes financiare të bankës dhe aseteve të saj si para Bankës Popullore ashtu edhe para paleve të tjera të interesuara. Me këtë mënyrë të punës ata kontribuan në gjenerimin e humbjeve të mëdha materiale nga kreditimi. Nga Prokuroria Publike theksojnë se gjithë kjo ka ndikuar që banka të jetë në falimentim me forcën e ligjit, që nënkupton se depozitat nuk mund të kthehen në paratë të kreditorët, kursimtarët dhe depozituesit e bankës, gjë që solli bankën në gjendje falimentimi.